Ndonë se ishte para parë që të ketë një takim trepalësh mes Mogherinit dhe dy presidentve Thaçi e Vučić, një gjë e tillë nuk ndodhi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk u takua me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, por pati vetëm takim me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini të premten në Bruxelles. Vučić nuk doli të flasë as para gazetarve e një gjë të tillë e bëri Marko Djuric, drejtor i të ashtu quajturës zyrë për Kosovën në Serbi. Djuric tha se nuk ka kushte për të biseduar me këta njerëz të cilët sipas tij kanë nënçmuar, madje edhe kanë kërcënuar presidentin dhe tër popullatën serbe në Kosovë. Presidenti të rrisonte gjithsesi rreth kësaj çështje nuk do të deklarohet, mirë po nëse vendos të shkojë, atëherë është shumë e sigurt se do ta vizitojë liçenin i Gazivodës. Gjithsesi, është e sigurt se do të lëvizë lirshëm në territorin e Kosovës. Djuric është i bindur se Vučić, nëse shkon në Kosovë, do ta vizitojë edhe liçenin e Gazivodës. Tentimet që presidenti ti ndalohet të vizitoj liçenin e Gazivodës, veriun e Kosovës, tentimi që presidentit komplet të shtetit të Serbis ti këtësnoj në mënyrën më të keqë të mundshme, që të ofendohet të tërë populata serbe në Kosovë, tentimi që para prakisht të koordinohen gjërat se për çka mund dhe nuk mund të bisedohet, prandaj, sigur nuk mund të bisedohet për asgjë që është në interes serb në Kosovë. Nga Brukseli ka folur ministri i punëve të jashtme të Kosovës Begjet Pacolli. Krye diplomati kosovar ka thënë se Vučićit nuk i është dhënë leje që ta vizitojë liçenin e Ujmanit, pasi që kjo nuk ka qenë e paraparë në planin e vizitës së tij. Nuk kemi dhënë leje. Nuk ka qenë plan që zoti Vučić ta vizitojë Ujmanin. Tash bëhet një kërkesë e re, dëgjohet se ai dëshiron ta vizitojë Ujmanin. Ne i kemi dërguar mesazhe Presidenti Serbisë, ajo është i mirë se ardhën në Kosovë, çdo herë kur don mund me ardhën në Kosovë, Kosova është e hapën, vend demokratik. E në anën tjetër nuk dihet data e sakt e takimit trepalësh në Bruxelles, Kosovë bëhe Serbi. Zëdhënësja e Komisionit Evropian, Maja Kocjančić, ka deklaruar se takimi i radhës do të mbahet brenda muajt. Nuk dihet data, por para javës ministrore që do të mbahet në New York në fund të shtatorit. Është e qartë se vështërsit mbetën. Përfaqësuesja e lartë përpiqet të angazhoj plotësisht të dy presidentët për të vazhduar procesin me qëllim arritjen e një marrëveshje të detyrueshme ligjore për normalizimin e plotë të marrëdhënieve dhe kjo është diçka për të cilën ne qëndrojmë dhe besojmë se të dy presidentët janë shumë të përkushtuar. E pyetur se për çfarë është diskutuar në takimet e ndara që Mogherini kishte një herë me presidentin e Kosovës e më vonë me atë serb, Kocjančić tha se diskutuan të gjitha çështjet e hapura. Pala serbe është deklaruar përmes Marko Djuricit se nuk do të bisedohet për asgjë tjetër vetëm për Kosovën, kur është ngritur çështja se a do të diskutohet në dialog për Luginën.